demokracisë për protagonistë dhe negociatorë. Por shumë pak flitet për 22 dhe 23 shkurtin e vitit 1991. Dhe unë e kuptoj pse të rinj duke njohin të histori. Sepse për më shumë se 30 vjet edhe unë kam pyetur gazetar, historian, politikan dhe njerëz që kanë se kanë qenë protagonistë asaj kohe. Kam pyetur edhe njerëz që kanë shkruar libra. Madje kam bërë dhe emisione, por askush nuk më përgjigj. Vetëm vitin 2023 falë autoritetit për informimin mbi dokumentet e ish sigurimit shtetit, arrita të sigurohet dokumentet e asaj kohe. Dhe sa më shumë lexoja, aq më shumë bindesha se historia e 22 dhe 23 shkurtit nuk u harrua. Ajo u lan heshje, për 35 vjet heshje nuk janë aksident. Populli i Tiranës e kishte rrëzuar pustin e Enver Hoxhës me 20 shkurt. Shqiptarët menduan se diktatura kishte marrë fund, por nuk kishte marrë fund. Dokumentet tregojnë se situata ishte në survejim prej fillimit janarit vitit 1991. Më 22 shkurt 1991, sipas raportit ish Ministrisë Brendshme, drejtuar Ramiz Alis dhe Artik Xhaxhanit, student Akademisë Shkollës Bashkuar të Oficerëve Enver Hoxha, kërkonin që deri në orën 16 të shkonin përfaqësues partive politike dhe të radio televizionit shqiptar. Kërkonin rivendosjen e monumentit të Enver Hoxhës. Dhe sipas dokumentit shprehin se në të kundër do të merrnin bustin, do ta vendosin binjetan dhe do ta risillin prapë në qendër të Tiranës. Këto nuk janë fjalët e mia, janë dokumentit e shtetit shqiptar. Më pas situata doli jashtë kontrollit, jo vetëm studentët e shkollës bashkuar, por sipas dokumenteve dhe të shpive, edhe efektivët e repartit 326 u përfshin në ngjarje. Pati çënat, pati plagosur, pati viktima me sqyrishë dhe vllai Artur Daka, vetëm 17 vjeç. Vota e tinde. Dëshmitë ekzistojnë. Merita Shkurti ka shkuar për këtë ngjarje. Preç Zoga i ka shkuar për këtë ngjarje. Meritan Ceka dhe Pjenti Goçe ka qenë pjesë e grupit negociator. Dasha Mirshej ka qenë aty. Sali Berisha e dërgoi grupin përfaqësues për ta shmangur për shkallëzimin e konfliktit. Pra, njerëzit që e njohin këtë histori ekzistojnë. Atëherë pse është Shqipëria? Ajo që më ka tronditur edhe më shumë është se vetë dokumentet e datës 26 shkurt, vitit 1991, tregojnë se disa studentë shprehin, bën gabim dhe historia do ta dënoj. Të tjerë thoshin, veprimi i shkollave ushtarake nuk është i drejtë, është llavrasës dhe sjell përçarje në popull. Madje vetë ushtarakët ankoheshin se nuk i pranonin në dyqane, nuk i shërbenin më posta dhe se ishte i krijuar një klim shumë e rëndë rreth shkollës ushtarake. Pra ata vetë e kishin kuptuar se çfarë kishte ndodhur. Populli kishte folur, por historia eshur. Dhe unë kam drejt pyes, pse për 35 vite u fol më shumë për liderat se sa për viktimat? Pse u fol më shumë për tripunat se sa për tanket? Pse u fol më shumë për negociatorët se sa për Artur Dakën? Dhe kam drejt të dyshoj, sepse shumë prej figurave historike të asaj kohe vazhduan karrierën, sepse qeverinë ndryshuan, por shumë emra mbeten, sepse në dokumente janë emrat e Ramiz Alis, Artik Xhaxhanit, e Kurani Saj, Hiço Mustaçi, sepse raportimet e ministrive të punëve të brendshme mbajnë firmën e Gamboz Ruçit, sepse për 35 vite kundërshtarët bashkëtuan parlament, dhe ndërsa familjet tona jetonin me plagën e humbjes, Shqipëria jetonte me plagën e arresës. Madje në vitin 2025, në kuvendin e Shqipërisë u rikthye deri edhe turpi i titujve diktatorës për Enver Hoxhën. Edhe unë sot ju pyes, si guxoni t'i kujtoni titujt e diktatorit, ndërkohë që 15 dëshmorë dhanë jetën dhe qindra u plagosën, e mira u burgosën e u tërnuan dhe u harruan qëllimisht. Kërkojnë vërtetën se historia nuk është pronë asnjë partie dhe gjaku Artur Dakës nuk është as i majtë dhe as i gjatë. Prandaj, për 35 vite pyetja ime mbetet e njëjtë. A harroi Shqipëria 22 dhe 23 shkurtin? Apo dikush u kujtes që të harroi historia? Rama pun, Berisha pun!